Lezër motra të ndëruara. Me kujdes edhe me Zotin para. Kur Musas i foli vet, kjo është koncepti që për gjithë ne ka surpriza të jashtëzakonshme. Ti ke ëndra, për shembull, më shumë e kam përtrit. Se ëndrat aty që është 40 e mbrapa, akoma më shumë 50 e mbrapa, akoma më shumë ai që është 60 e mbrapa, është ëndra me shkund xhenet, më mbaroi. Jo, se shof Saturni kokën, nuk është kështu. Shoh për atë që ka kuptuar fen, po ça dëgjoj unë, qofsha gabim. Njerëzit që po e humbin më shumë të ruan, që nuk janë me Zotin, janë ato 40 deri 55 vjeç. Dhe unë e di sekretin pse e kam thonë edhe parë në një muaj e gjysë, se kur kalon 40-ën, po shko për 50-ën, kalon 50-ën, po shko për 60-ën, thu i ku jeta. Dhe kthehesh në adoleshencën e dytë. Por po ta them dhe i gjo, mendimi që nuk e kam praktikë se unë sri me shumë njerës, po që më thojnë, që nuk po ka të ki pjesë, janë i pjesë brillanta, janë familjarë, janë të këndë që më du në shkojnë gjenet, janë njerës me virtyte, po themi pjesë, kanë mbetur në atë që, se kur je përshëm adoleshenti parë, jashtë 17-18, një mësë se e kom jetën parë, nuk e në bjenë, përshëmë, 15-25, duke të isoj, 25-35, nuk ka në ndryshim malë, 35 me 45 ka, 45 me 55 ka shumë, 55 me 65, normal. Dhe kur je ke besimi i madhit Zot, ti fillon menon shumë për xhenetin dhe jep hakun jetës saj bote, dhe në këtë moshë ti je se do të jesh shumë me stabilitet, se do marrësh prindrit e do marrësh fëmijët, e do respektosh bashkëshortë, e do jesh dinjitos, ti nuk mund të çdosh moshën 40 mbrapa, sepse ti nuk je më vetvetja, ti po mban një bosh të madh familjar. Po më qofse hutohesh në këtë moshë, kthehesh në adoleshencën e dytë, po ku është i problem? Adoleshenca parë dhe shkon. Adoleshenca dytë nuk përshtaten më ato veprime me moshën. Dhe pa dashje bojmë i qesharak. Pra nuk mund të bëj një njeri 45 vjeç, 40 vjeç, 50 vjeç, 55, 60, atë që e bën një 16 deri 20. Ore ka që i bojnë, por nuk shkon, sepse tashmë fiziku ka arrit moshën e duhur, ca thinja kanë dalë në horizont. Ti tani e bo me fëmijë vetë. Fëmija është bo 15 vjeç, thot, mashallah baba bo si fëmija 15 vjeç, nuk shkon vlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, por po e le vetën shkon. Po e lam vetën shkojnë, bojmi dhe më keq. Se thu iku jeta, të bëj çat bëj këto vitet e fundit. Se po i bën ti këto vitet e fundit u bë kiameti, po ç'a? Pasi gjë, pra për tu thuke. Do kujdes. Qofsha gabim, po kur thashë 40 deri 55 deri 60 fillon për xhenet pas disa nga vëllezërit që tunçin kokën. Më kujtu njëri që më tha, kam pa 20-55, janë këthyrë në adoleshencë dytë, hasha lila, Zot në rrujtë. Amin. Duj amin. Duj amin se Zotin në rrujtë, kush mendon që çan vetë, pra unë jam i Zotit, a përbaloj çdo gjë vetë, Zotit e len klasë. Kush thot që do përpiqem maksimalisht, po kam Zotin para, ky ja rinë gjitha. Edhe ne kemi fjalën e famshme, vendosi Zotin parin, s'ka mundësi kur që ti të mbetesh i fundit. Inshallah Zotin e i ka dëgju këtë fjale, e i ka pranu, amin, ya Rabbel Alamin.